pushimeve të verës po u vjen fundi, ndërsa prindër e nxënës po përgatiten për nisjen e vitit shkollor. Në Gjirokastër, shqetësimi janë kushtet në të cilat do të zhvillohet mësimi. Frikemi dhe përfumit që të vjen në shkollë tani. Tani si do dhe i puna, si do ashtu dhe mësusët me nxënësit. Në rastin e virusit në shëndetin në të gjitha në mësimi. Të detyron e keqja që të shkojnë me dy turne, po të ketë masa, të paktën të jenë në distancat të caktuara. Në institucionet arsimore të Gjirokastrës ka nisur shpërndarja e librave. Po, të gjitha librat sipas listës që janë, dhe këto dhanë, domethënë, falas. Tani plotësuar, bolt mësojnë fëmia. Kryetaria e zyrës vendore të arsimit Gjirokastër Libohov, Albana Hasanaj, shprehet se në disa shkolla mësimi do të zhvillohet me dy turne. Ora mësimore do të jetë 45 minuta. Është bërë parashikimi i sakt i të gjitha hapësirave, kushteve, numrit të nxënësve për klasë. Në firë shpërndarja teksteve shkollore, pavarësisht masave anti-Covid, po bëhet mes konfuzionit. Megjithëse nuk janë shfaqur grumbullime masive në shkolla apo pika shitjesh, prindër dhe nxënës nuk po marrin të njëjtin shërbim në të gjitha shkollat. Rasti këtij gjyshi që vjen nga Berati për nipin një hetim në firë, është treguesi i qartë i mungesës së vëmendjes për këto kategori nxënësish. Për dhomën e mora të shkolla atje, më dha mësuesja, kam një djalë invalid. Ai sa do të bësh edhe ato, ai s'ka as babazje. Dhe i ble, sa që sa do bëjë. Të të rojë mund si gjysh, po i ma. Me duhen 3 libra. Matematika, gjuha dhe letë e punës. Po pse, nuk ishte atje këtë përdojë? Nuk ka, sa jo. E shqoj që shumë e shkëllë vitur, sa duhet të marrë shtere. Edhe në fjerë, prindrit nuk e fshehin frikën. Pak ngarkesë për dy ana, si për nxënësin, fëmijën, prindin, mësuesin, po gjithsesi nuk është gjithja më e mirë dhurë. Së dim dhe ne jemi në merak. Merak? Për fëmijët, po si mund të më rriki me maske, dhe një rritë të klasë 8-9 mund tjetë pak më ndryshe. Po si mund të flasi për mësim më tepër, jo, si do mbaj maskën. Drejtoria arsimore rajonale dhe shkollat kanë përcaktuar skenarët se si do të përgatiten dhe do të zhvillohet mësimi në kushtet e pandemisë.